Një aksident i rëndë ka ndodhur pak pas mesnate në aksin së ksamil ku dy shtetat si kanë humbur jetën. Gjare ka ndodhur rrethorës të retë në zonën e njohur si hidrovori. Shka kësh bërë për e një makine tip Mercedes-Benz me i motor tip Honda, ku udhëtonin dy pushuesit. Si pas policis, makinën e drejton dhe një 17 vjeqar me inicialet ERA, ndërsa pasajin në të ishte një tjetër i mitur 16 vjeq me inicialet MRA. Fatkejsish, si pasoj e përplasjes kanë betur pa jetë dy pushuesit, ku një prejtur është identifikuar me inicialet DG 24 vjeq dhe VT 32 vjeq. Shkak dyshohet se kanë qenë manovrat e gabuar të makinës. Për njari në rëndë, mësohë se u njoftua dhe ambasada italiane po ashtu bët me dhije se dytë miturit janë paracitur në spital ku kanë marë mjekimin e duhur, ndërsa 17 vjeqari do të duhet për balet me akuzën për njari në rëndë. Kjo nuk është e rajparë kur persona pa mbushur moshën e marjes lesë dretimit për shihen në aksidentet e rënda me pasoj vdekje ose dëmtimet të tjera. Nërka që me nisin e jetimeve është pezulluar nga detyra shefi i seksionin në Sarand dhe ka nisur hetimin nëse strukturat e komisariatit kishin realizuar detyrat për parandalimin e aksidenteve.